Përshëndetje, në radh parë aktualisht ju falenderoj për ftesën, duke pasur parasysh që Euronews është një televizion I cili është në front line-in e lajmeve të fundit, ju përgëzoj për këtë. Aktualisht situata në përgjithësi në këtë moment është, domethënë aktiviteti I Covid është dekrementuar, duke pasur parasysh që sistemi imunitar I organizmit, pra sistemi limfatik ka krijuar domethënë një përshtatje ose një adaptim me këtë virus të ri të panjohur, gjatë së cilës aktualisht nuk është gjetur akoma medikamenti, gjithashtu edhe antikorpi për të realizuar. Kemi vënë re që aktualisht me kalimin e kohës si aktiviteti gjenetik është dekrementuar, pra kemi një rënje, një deklinacion të ndjeshëm të aktivitetit të COVID-19-s. Si funksionon procesi I intubimit dhe sa I rëndësishëm është ky proces për të gjithë pacientët të cilët po kurohen tashmë pranë infektivit? Duke patur parasysh aktualisht që COVID-19 korona është një virus shumë agresiv, pra mund të themi që është një virus që prek më saktë sëmundjet pulmonare ose më saktë sëmundjet intersticiale pulmonare duke bllokuar njësitë më të vogla të pulmoneve, pra të mushkërive e cila është alveoli, gjatë së cilës pikërisht ajo është zona në të cilën ndodh shkëmbimi I oksigjenit në gjak, pra saturimi I gjakut me oksigjen, dhe ideja është që këto persona, domethënë, mund të kalojnë në dy faza. Faza e parë gjatë së cilës COVID-19 korona ka infektuar mushkërit, është gjatë së cilës personi ka vështirësi në frymarrje dhe në këtë rast mund përdorim modën e ventilatorit me mask, pra me një saturim me oksigjenim të nivelit parë ose të gradës parë, ku personat aktualisht mund të marrin frymëlirshëm, por që ka nevojë për më tepër oksigjen, pra sasi oksigjeni në gjak, se duke pasur parasysh që oksigjeni është shumë I rëndësishëm dhe pikërisht saturimi I gjakut me oksigjen bëhet nga alveoli, pra njësia më e vogël e sistemit respirator I cili është alveoli. Rasti tjetër gjatë të cilës ka të bëjë me intubimin është faza e dytë, kur pacientët aktualisht kalojnë në një gjendje akute. Pra kur situata e pacientit është jashtëzakonisht shumë e keqe, pra është në një gjendje agresive, COVID-19 korona pasi ka deportuar në qelizën e shëndosh, ka bërë të mundur aktualisht shumëzimin e saj nëpërmjet materialit gjenetik dhe më pas është shumëzuar. Si ndodh ky proces? Viruset në përgjithësi COVID-19 korona është një virus që merret nëpërmjet dy rrugëve kryesore, me anë të gojës, gjithashtu edhe me anë të sistemit respirator, pra me anë të frymarrjes. Aktualisht ky është një virus që ka një target, pra që sulmon aktualisht sistemin respirator, pra mushkërit, duke kaluar nga bronket, në bronkiola, më pas në njësitë më të vogla të cilët quhen alveola. Pikërisht alveola është njësia më e vogël ku COVID-19 depozitohet në qelizat e shëndosha të kësaj njësie më të vogël dhe më pas depërton në qelizë. Pasi depërton në qelizë, siç e dimi qelizë shëndosh është përbërë nga citoplazma, nga organele të tjera, gjithashtu edhe nga nukleose që është bërthama kryesore e qelizës. Pasi aktualisht COVID-19 është ka depërtuar brenda një qelizë, lëshon materialin e saj gjenetik dhe nëpërmjet ribozomeve të cilët janë një organel I cili riprodhon materialin gjenetik, ky virus e lëshon dhe më pas shumëzohet brenda. Pra materiali gjenetik shkon nga ribozomet gjithashtu edhe në nuklin e qelizës. Pra dhe qeliza më pas e shëndosh ose e shëndetshme fillon edhe I riprodhon këto viruse duke u kthyer në një mini fabrik ose në një mini generator I prodhimit të këtyre viruseve. Dhe fakti është që kjo qelizë shëndosh aktualisht shkatërrohet, pra degenerohet, dhe më pas nga një virus, po e marrim në trajtën më të thjeshtë, është shumëzuar në miliona viruse. Në rastin më të keq kur alveoli është bllokuar totalisht nga COVID-19 korona, pacienti nuk ka më mundësi që të krijojë një frymarrje shumë normale, por që aktualisht pra bllokohet totalisht, ndodh procesi I obstruksionit në pulmone, atëherë përdoret edhe procesi quhet procesi I intubimit. Pra që do të thotë moda me invazive respiratorëve. Si funksionon ky proces I intubimi? Respiratorët aktualisht janë pajisje të cilët quhet ndryshe në gjuhën shqip, quhet aktualisht mushkëri artificiale. Pra që bëjnë atë ciklin e inspirimit dhe ekspirimit ciklin spirometrik të frymshkëmbimit. Në rastin e çështjes invazive, kemi një tub aktualisht që quhet tubi endotrakeal, I cili vendoset në traken, pra në fytin e personit gjatë të cilës. Është se kjo gjë për pacientët?
Aktualisht pacientët të cilët kanë shkuar në këtë gjendje, çështja është që në ato aplikohet anestezi lokale, gjithashtu ose anestezi gjenerale për vetë faktin sepse do bëhet proces invaziv, pra mund të jetë edhe me dhimbje. Me anë të një laringoskopi aktualisht, ku ky tubi endotrakeal vendoset në traken e pacientit, në fund të këtij tubi aktualisht ka një balon, ku kjo balon aktualisht fryhet dhe më pas për të mbuluar të gjithë sipërfaqen e trakes, që mos ketë frymarrje parazitare, siç e themi në gjuhën teknike, pra mos ketë rrjedhje të ajrit ose të oksigjenit, pra që vetë pacienti të saturohet vetëm nga kjo pajisje. Normalisht që është proces i vështirë, sepse moda invazive gjithmonë kryhet në faktin kur gjendja e pacientit është shumë akute, është shumë e keqe dhe COVID-19 korona, pra ky virus ka përparuar jashtëmase në gjendjen shëndetësore të tij. Si paraqitjet të gjendja respiratoreve aktualisht në spitalin infektiv, sa prej tyre janë duke u përdorur dhe a ka patur raste kur ka lindur nevoja për të pasur edhe më shumë respirator? Duke patur parasysh që për COVID-19 korona është shumë e rëndësishme dhe mandatore këto ventilatore animacioni, pra këto respirator, Shqipëria aktualisht është e mobilizuar, pra spitalet publike janë të mobilizuar me respirator, kemi respiratorë të cilët janë pak më të vjetër, kemi dhe respiratorë të cilët janë shumë të sofistikuar, pra me një sistem Android version. Normalisht të gjitha janë në gjendje pune, por që të gjitha nuk do aplikohen, sepse nuk kemi aq shumë pacient të cilët kanë kaluar në shkallë intubimi ose kanë nevojë për respirator që ti përdoren. Respiratorët aktualisht përdoren si për sëmundje të ndryshme, në trajtën e personave të cilët janë në reanimacion, për sëmundjet e tjera, gjithashtu edhe për sëmundjen për këtë pandemi e cila po shkakton aktualisht dëme të mëdha. Fatmirësisht kemi një dekrementim të situatës. Pra, një pjesë respiratorëve janë në gjendje pune, të cilët përdoren tek pacientët dhe një pjesë tjetër janë në rezervë për t'u aplikuar në rast problemesh që mund të shfaqin këto aktualet, ose në rast se do kemi një valë të dytë ose një shtim të pacientëve të cilët do kenë nevojë për oksigjenim të invaziv. Duke qenë se jeni dhe inxhinieri këtyre pajisjeve dhe keni qenë edhe në kontakt me pacientët, nuk e di, mund na kujtosh një nga momentet e tua ndoshta edhe më të vështira? Rasti më i vështirë aktualisht është emocioni që kjo të shfaq. Që do të thotë për shembull, nëse aktualisht do futesh në zonën Covid, ku përpara se të futesh në zonën Covid ka një protokoll gjatë të cilës duhet të vishesh me mbrojtje, pra me një kostum sterilizues, përdorimi i maskës, gjithashtu edhe i skafandrës mbrojtëse. Të shkakton një emocion të vërtet, sepse kur shikon aktualisht persona të cilët vuajnë nga kjo pandemi dhe të cilët janë në luftë me jetën, normalisht që është një emocion i vërtet. Duke parë aktualisht dhe ata respiratorët të cilët funksionojnë me motën invazive, normalisht që kjo do mbetet në memorien tonë gjatë gjithë jetës. Pavarësisht se është një virus i ri, është një virus që akoma nuk është gjetur antikorpi për të ndryshuar ose të modifikuar ADN-n e tij dhe për të krijuar domethënë një sistem akoma për të përforcuar sistemin ton imun, pra sistemin imunitar. Sipas jush, sa efektive kanë rezultuar këto pajisje për të mbajtur gjallë këto pacientë të cilët kanë qenë në faza edhe të rënduara? Pajisjet aktualisht janë automatike, të cilët punojnë në mënyrë u përshtaten biogjenezës së pulmoneve të çdo pacienti. Këto pajisje aktualisht kategorizohen në dy tipe. Kemi pajisjet të cilët gjenerojnë ose kryejnë ciklin spirometrik, pra ciklin e frymshkëmbimit në mënyrë me anë të asaj vlere që u jepet. Kemi gjithashtu edhe ato më të sofistikuara të cilët këto përshtaten me pulmonet e pacientit, që do thotë që u saturo ose më saktë u jepet oksigjen aq sa pulmonet ja u kërkojnë. Pra këto pajisje aktualisht janë efektive, gjithmonë kanë qenë efektive dhe jemi gjithmonë nga dishmëri për çdo problem të mundshëm, por duke pasur parasysh janë edhe të reja, nuk është se ka shumë nevojë për ndërhyrje elektronike apo ndërhyrje servisi për të bërë ndonjë riparim apo. Por që shumë e rëndësishme për të sterilizuar hera herës sistemin e tubave, pra të cilët aplikohen tek pacientët aq më tepër kur janë tubat të cilët përdoren për tuba invazive, pra intubimi, gjatë të cilës duhet shpeshherë të sterilizohen, pasi krahas COVID-19 koronës që mund të ketë një person tjetër aktualisht, një pacient tjetër mund të ketë një sëmundje tjetër adicionale dhe më pas nëse një tub nuk është sterilizuar mirë, këtij personi i cili është me këtë sëmundje, pra COVID-19, mund të transmetohet edhe sëmundja tjetër e këtij personi. Pra kjo është këshilla aktualisht që duhet sterilizohen. Gjithashtu duhet të jap edhe një mesazh gjithë shqiptarëve, pavarësisht se situata është dekrementuar, aktiviteti gjenetik i këtij virusi është dekrementuar. Nuk është një virus që nuk e dim se si sillet
qoftë nga kushtet e motit apo nga organizmi, duhet gjithmonë të respektojmë disa rregulla kryesore. Distanca është e para, distanca fiziko-sociale, pra të ruajmë 1,5 metër deri në 2 metra nga njëri tjetri për të evituar përhapjen në mënyrë progresive të këtij virusi. Gjithashtu edhe hera herës duke pasur parasysh jemi në komunitet, të përdorim dhe maskat se nuk na gjen gjë. Për ta kuptuar aktualisht se çfarë bën COVID-19 virus korona, duke pasur parasysh që para një muaji gjysmë apo 2 muaj situata ishte shumë akute dhe aktiviteti i virusit ishte shumë i lartë, kuptohet në trajt globale, edhe në Shqipëri, por duke pasur parasysh që edhe masat që u morën disi shtrënguese ndikuan edhe deri diku në parandalimin, nuk po them parandalimin, por deri diku në parandalimin, pasi Covid është shumë agresiv. Fatmirësisht tashmë në këtë moment situata është qetësuar, pra kemi një periudhë relaksacioni të aktivitetit Covid. Këtu unë aktualisht kam bërë një demonstrim të shkurtër në lidhje me këtë, për të pasur pra të gjithë që ta kem parasysh ose të kenë një farë njohurie se pse COVID-19 korona është i rrezikshëm dhe cili është dhe si mund ta kuptojmë targetin e kësaj. Tu kemi sistemin respirator të një personi ose të një pacienti. Aktualisht tu kemi pulmonet aktualisht të një personi. Pulmonet ndahen në bronke, ndahen në bronkiola, gjithashtu edhe në një sitë më të vogla, të cilët janë alveoli. Alveoli aktualisht është kristali që na mban gjallë, pasi pikërisht aty ndos shkëmbimi i gazave, pra oksigjenimi i gjakut, saturimi i gjakut me oksigjen, gjithashtu edhe nxjerrja e dioksidit të karbonit nga alveolat nëpërmjet bronkiolave, bronkeve jashtë. Kur virusi aktualisht futet, pra kalon, ose kur një person aktualisht kontaminohet me Covid, ky virus shfaqet në trajtin e një pneumonie të lehtë fillimisht, duke pasur aktualisht disa shenja të lehta, qoftë një temperaturë stabël mbi normale, gjithashtu një kollitje të lehtë apo të thatë. Kjo temperaturë mund të zjasë 4 apo 5 ditë, gjithmonë është në varësi të sistemit imunitar të vetë pacientit, pasi ka pacientë të cilët kanë një sistem imunitar, pra qeliza limfatike të mira, ka dhe të tjerë të cilët nuk e kanë këtë sistem imunitar dhe aq të mirë, thon shqip. Pikërisht, disa e kalojnë këtë virus me shenja të lehta, disa aktualisht nga shenjat e pra nga një pneumoni e lehtë mund të kalojë në një fazë akute, pra në një bllokim të sistemit respirator, pra duke pasur si bllokim obstruksion, duke pasur vështirësinë frymarrje. Dhe gjaku i këtij personi, organet e këtij personi kërkojnë të saturohen me oksigjen, por fakti që kjo nuk është e mundur për shkak të sëmundjes intersticiale pulmonare, pra bllokimit të poreve të alveolit nga coronavirus, të cilët janë shumuar, kjo arrin të bllokojë poret e alveolit dhe pikërisht çfarë do të thotë bllokimi i atyre nanorrugëve, pra rrugët nanometrike i themi të përmasave shumë të vogla, gjatë të cilës kalojnë dhe bëhet shkëmbimi i gazeve, pra kalimi i oksigjenit në gjak. Ktu kemi aktualisht një alveol të zmadhuar, ku po të shikojmë alveola është në trajtën e disa poreve dhe këtu pikërisht në këto pore kemi venat, pra gjaku i papastër me oksigjen, pra ose i pasur me dioksid karboni, kemi gjithashtu dhe arteriet që kemi gjakun e pasur me oksigjen. Dhe pikërisht në këtë rast tek alveolat bëhet e mundur kalimi i oksigjenit në gjak. Le të supozojmë aktualisht në këtë dizajn që kemi një alveol të zmadhuar, dhe në këtë alveol të zmadhuar kemi të shumëzuar këtë pandemi, pra kemi viruset të cilët janë të shumëzuar. Po të shikojmë, kjo është një arterie gjaku, gjatë të cilës po ta shikojmë, këtu gjaku i papasur me dioksid karboni do nxjerri, do dali jashtë nëpërmjet alveolit dhe gjaku i cili është i pasur me oksigjen do fusi nga alveoli, do kaloj tek arteria, pra do saturoj arterien ose arteriet me oksigjen. Pikërisht kjo është ajo fazë gjatë së cilës quhet sëmundje intersticiale, bllokimi i alveolit, pra i këtyre poreve, i kësaj membrane nga ky virus. Dhe po ta shikojmë logjikisht, duke u bllokuar kjo membran nga këto viruse, logjikisht nuk kemi frymshkëmbim. Pra edhe nuk kemi as gaz shkëmbim, pra nuk kemi saturim, pra kalim të oksigjenit në gjak, gjithashtu edhe kalim të dioksidit karbonit jashtë. Çfarë ndodh kur kemi saturim të dioksidit karbonit në gjak, atëherë kjo është e rrezikshme për organizmin, sepse personat kalojnë në gjendje akute shëndetësore. Ky është një proces intubimi. Një personi u është aplikuar procesi intubimit, pra kemi aktualisht tubin endotrakeal me anë të një laringoskopi.
Këtu në fund të tubit endotrakeal, aktualisht kemi balonin gjatë të cilës ky balon fryhet në traken e personit për të mbuluar, pra për të zënë të gjithë sipërfaqen e trakes që të aplikohet në mënyrë të saktë frymshkëmbimi me anë të ventilatorëve të reanimacionit ose respiratorëve. Pra ky është procesi invaziv i intubimit. Ka marrë dy shembuj të tjerë, një person i cili aktualisht u është aplikuar pra intubimi. Po të shikojmë tubin endotrakeal i cili është i vendosur dhe ka dalur jashtë. Ky tub endotrakeal është lidhur aktualisht me dy tubat e tjerë të ventilatorit të reanimacionit. Çfarë janë këto dy tuba? Njëri tub është i inspirimit, tjetri tub është i eksperimit. Pra njëri tub është i frymarrjes, tjetri është i frymëzjerrit. Po të shikojmë thjesht demonstrimin, pra se si pulsohet ose më saktë se si presohet oksigjeni në mënyrë artificiale, se çfarë është ventilatori reanimacion respirator, është një mushkëri artificiale, siç kemi dializën që është një veshkë artificiale, apo siç kemi edhe ekstrakorporalin heart lung machine që është një zemër artificiale, edhe ventilatori reanimacion respiratorët janë mushkëri artificiale. Edhe një aktualisht një dizajn tjetër, ku kemi pikërisht fazën, pra kemi një alveol të zmadhuar, kemi molekulat e oksigjenit të cilët kalojnë në gjak me ato e kësaj membrane. Pra bëm aktualisht thjesht një përmbledhje në lidhje me mënyrën se si aktualisht COVID-19 korona fillon edhe ndikon edhe gjithashtu e çon këtë pacient nga fazat e lehta deri në fazat akute, pra deri në situatën shëndetësore akute, ku duhet patjetër të aplikohet më pas intubimi, pra ventilatori reanimacionit me mod invazive.